Presidenti Amerikan Donald Trump ka paralajmëruar Rusinë për mundësinë e sanksioneve të reja. Sipas CNN, Trump ka kërcënuar se masat e reja do të përfshin sanksione bankare si përgjigje ndaj sulmeve të vazhdueshme të Moskës ndaj Ukrainës. Bazuar në faktin se Rusia po godet absolutisht Ukrainën në fushën e betejës tani, unë jam duke konsideruar fuqishëm sanksione bankare në shkallë të gjerë, sanksione dhe tarifa ndaj Rusisë, derisa të arrihet një armpushim dhe një marrëveshje përfundimtare për zgjidhjen e paqes, shkroi Trump në Truth Social. Por ndërkohë sulmet ruse në rajonin lindor të Donetskut dëmtuan rënd 5 pallate, duke I marrë jetën të paktën 14 personave dhe plagosur rreth 30 të tjerë. Deklarata e Trump erdhi fiks një javë pas përplasjes para kamerave mes tij, zëvendës presidentit Vance dhe presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ndërkaq një ditë më parë, presidenti I Ukrainës tha se negociatorët Ukrainës do të takohen me zyrtarët amerikanë në Arabinë Saudite javën e ardhshme, ndërsa presidenti Trump ka thënë se do të takojë me presidentin rus Vladimir Putin në Arabinë Saudite, ndoshta pas një muaji e gjysmë. Trump ka thënë se po has me shumë vështirësi në negociatat me Ukrainën, sesa me Rusinë për të arritur paqen mes dy vendeve. Ai theksoi se SBA po ecën shumë mirë me Rusinë dhe se ndoshta do të jetë më e lehtë të bashkëpunojë me Moskën sesa me Kievin.